Raport TV do të transmetoj live në 24 orë procesin e votimit dhe numërimit të votave deri në daljen e rezultatit final. Nëpërmjet teknologjisë më të fundit, do të ketë transmetime live nga çdo qytet i Shqipërisë për ecurinë e procesit të votimit apo pasqyrimit të rezultatit. Transmetimi maraton i procesit zgjedhor do të nisë prej orës 6:30 dhe do të përfundojë deri në daljen e rezultatit përfundimtar. Nëpërmjet teknologjisë më të fundit, Raport TV do të transmetojë problematikat në çdo cep të Shqipërisë në kohë reale, qoftë gjatë procesit të votimit, por edhe gjatë numërimit të fletëve të votimit. Në pjesën më të rëndësishme të zgjedhjeve të 25 qershorit, do të vinë në kohë reale rezultatet e numërimit. Çdo kuti e numëruar do të transmetohet nëpërmjet grafikëve, duke bërë edhe për llogaritjen e mandateve. Në orën 19:00, me mbylljen e procesit të votimit, e gjithë vëmendja do të përqendrohet tek procesi i numërimit tek dalja e rezultateve. Gazetarët dhe operatorët tan do të jenë vendosur thuajse në çdo KZZ dhe në kohë reale do të sjellin rezultatet e çdo kutie votimi. Dhe më pas, këto rezultate do të transmetohen live duke përllogaritur edhe numrin e mandateve që do të marrë secila forcë politike për secilin qark. Gjatë gjithë ditës, si edhe në mbrëmje e ecuria e procesit, rezultatet, por edhe problematikat do të diskutohen në studio me ekspertët më të mirë të fushës dhe analistët më serioz në vend. Projeksionet, rezultatet në qarqet më të nxehta, aty ku mandatet ndahen me pak vota dhe krahasimi i tyre me vitin 2013, do të diskutohen dhe do të analizohen në studio me analistët më serioz në vend. Është e menduar që prej orës 19:00 e mbrapa do të jenë dy panele me analistë që do të diskutojnë thuajse për gjatë gjithë natës për sa i përket procesit numërimit, rezultateve dhe krahasimit me vitin 2013. Pjesë e rëndësishme është edhe ndërveprimi me publikun. Rezultatet mund të gjenden në çdo moment online, edhe në websajtin shqiptare.com, ku në kohë reale do të ketë informacione të detajuara mbi rezultatet dhe çdo problematik që mund të krijohet. Gjithashtu edhe Gazeta Shqiptare.com do të dalë në treg të hënën me tabelat e rezultateve dhe projeksionin e ndarjes së mandateve për çdo parti në rang kombëtar dhe për të 12 qarqet e vendit. Gjithashtu nëpërmjet sistemit QR Code, në Gazetën Shqiptare.com keni mundësi të ndiqni të azhurnuara moment pas momenti të gjitha rezultatet.